Në veri perëndim të vendit, në Lezh, maratona e këngës popullore e qytetare bajti zgjuar deri në orët e para të mëngjesit të gjithë qytetin. Lezha, qyteti simbol i bashkimit, pati dy gëzime në një ditë. Përveç se priti maratonën e këngës, festoi edhe 15 gushtin, ditën e shtektarve, ashtu siç është bërë traditash më të quhet Dita e Bashkimit e Emigrantëve në këtë qytet. Në një koncert që zgjati rreth 5 orë, Miravet u dëfryen në ritmet e bukura të muzikës popullore, por edhe asaj të lehtë. Sepse për të përshëndetur maratonën e këngës në Lezhë, ashtu si edhe ditën e shtektarve, në skenë u ngjitën emra shumë të njohur të muzikës së lehtë. E për këtë arsye, eksperiencën lezhjane të maratonës edhe prezantuesit Anjeza Maja e Drini Zeqo e ndan me një vajzë nga Lezhë, Olta Paja. Pas shtektimit në shumë qytete të vendit, por edhe jashtë kufijve, spektakli i sjell nga Televizioni Kombëtar Klan dhe grupi promotor u prit me mjaft entuziazëm edhe në qytetin mikpritës të Lezhës, ku një mbështetje të madhe dha edhe bashkia me kryetarin Viktor Tushaj dhe nënkryetarin Arjan Barbullushi. Abinimi edhe i maratonës këngës popullore, edhe me këtë fest, i jep një gëzim dhe i jep një ritëm tjetër qytetit. Ju siç e shikoni sot janë me mira qytetarë, emigrantë dhe familjet e tyre, cilët do të festojnë dhe do ta kthejnë këtë fest si festën e netëve të bardha tashmë që u bë 3 ditë në gjitha qytetet e Shqipërisë. Por rrugtimi i këtij koncerti u bë i mundur edhe fal mbështetjes së dhënë nga Ministria e Kulturës nën kujdesin e ministrit zotit Ylli Pango, sponsorit kryesor, kompania e telefonisë celulare Vodafone, por edhe mjaft mbështetës të tjerë. Edhe artistët që interpretuan në edicionin e tretë thonë se maratona e këngës popullore do të mbetet në kujtesë. Është një kast artistësh shumë e përzjedhur, janë me një karrierë shumë të gjatë, sa unë, dhe për mua është kënaqësi të jem pranë tyre në tre këto netë që është zhvilluar maratona popullore. Sigurisht do ketë versa më të bukur se kjo Jorgjicës. Më vjen mirë sepse do të më trasë një Jorgjicë tash. Është një eveniment i mrekullueshëm. Ju jep mundësinë të gjithë artistëve të tregojnë vlerat e tyre, për të mos u haruar nga njerëzit, arti vërtet, këngët e bukura që sillen mbas kaq vitesh përsëri. Por si e shikon këtë eksperiencë të maratonës jashtë studiove, regjizori Bledar Laço, i cili së bashku me drejtuesin artistik Adrian Hila dhe skenaristin Pandi Laço, përbëjnë treshen ideuese të spektaklit, grupin promotor. Nuk është momenti dur që unë t'i them këto fjalë, por më vjen mirë që rrugtimi ynë i gjatë i maratonës këngës popullore dhe qytetare përfundoi kështu, me këtë koncert të jashtëzakonshëm, të organizuar më së miri me ndihmën e Bashkisë Lezhë dhe strukturave të saj, Drejtorisë Kulturës e tjera e tjera. Padyshim, vlera më e madhe e këtij koncerti ishte që doli nga rutina e skenave dhe studioveve televizive dhe zbriti nëpër sheshet kryesore të qyteteve duke animuar jetën kulturore dhe artistike. Shpresojmë të kemi bërë një aktivitet me përmasa të mëdha dhe një aktivitet mirë që pretendojmë të bëhet traditë. Megjithatë, organizimi i suksesshëm i maratonës së këngës popullore e qytetare nuk mund të mendohet pa punën e palodhur të gjithë stafit të televizionit Klan, për të cilët spektakli në të vërtetë mbaron vetëm kur publiku largohet, sheshi boshatiset dhe atyre u mbetet të çmontojnë aparaturat, e ndoshta t'i bëjnë gati për në ndonjë qytet tjetër, kush e di se ku. Yeah.